tek partizani, unë gjeta një mjedis shumë të ngrohtë. Dhe kur kam vajtur, në fakt rezervohesha që të thoshja në një gjithë, sepse mund të meresh edhe për tërsë, sepse ishte skuadrë ushtrisë partizani atëre, si shqe dhe Dinamo, skuadrë e Ministrisë Brëndshme. Unë atë ko, aty gjeta lojtarë të famshëm, si që ishin Panat Pano e lojtarë të tjerë, të cilët Karishi, Sulejman Maliqati e shumë të tjerë. Dikush erdhi të grupi partizanit, për jashtat e porta, dhe bëri një kontakt në zyrat e klubit partizanit. Dhe mua më tingloj keq ardhje e ati të zyrat. Dhe ndërko, aji pas ka njoftuar që filani nuk do shkoj në filan vënd. Edhe më dërgojnë në lushnje në brigat punës. Më hoqen na futbolli dhe më qojnë në lushnje në dushk, në kodrat që shkon për në Tiran në kraun e djatë. Atje do punoja me kazëm, sepse atje ishte vëndi rezervuar të gjithë që ata që s'kishin biografit mirë. Quesh repart pune, ishte reparti 2200 në lushnje.